Procesi i programeve të nxitjes së punësimit ka ecur mirë. Një gjë e tillë pohohet nga drejtoresha e zyrës së punës Shkodër, Rozafa Zmiani. Zmiani i bëri të ditur se 16 subjekte juridike dhe 10 subjekte fizike kanë aplikuar në programet e nxitjes së punësimit. Rreth 16 subjekte juridike kanë aplikuar në programet e nxitjes me 478 kërkesa për punësim. Dhe kjo është një shifër goxha e lartë, më thonë për Shkodrën, vetëm për subjekte juridike. Për subjekte fizike kemi rreth 10 subjekte fizike, më thonë numri mbetet relativisht i vogël, por jo për fajin ton, për fajin që subjekte fizike vazhdojnë mbeten skeptike kashi programeve për nxitje, të cilat ato i ndihmojnë shumë, por ndoshta duhet me pas edhe një sensibilizim ndoshta më të madh se sa këtë radhë. Më tej drejtori i zyrës së punës shtoi se në këto programe përfitojnë si punëdhënësit ashtu edhe punëkërkuesit. Në këto programe punëdhënësi dhe punëkërkuesi të dyja palët përfitojnë sepse përfitojnë sigurime shoqërore për punëdhënësin dhe deri në 4 muaj paga për punëkërkuesin. Ndërsa me programet me VKM 47, të cilët janë programet e nxitjes me anë formimit në punë, programet mira sepse shkojnë deri në 6 muaj formim. Dhe për ndoshta për fasonin janë pak më të shkurtë, janë 4 muaj. Procesi i programeve të nxitjes së punësimit u shtyp para pak ditësh me një javë, në mënyrë që më shumë subjekte të aplikojnë.